Si e ke pritur takimin e 27 shkurtit, midis Kurtit dhe Vučić, çfarë do të ndodhë sipas teje në këtë takim? Është takimi më i rëndësishëm për këtë periudhë, për shkak që nëse krahasojmë që nga viti i kaluar nuk kemi pasur takime, dhe kjo duket që është si pasojë e mos pajtimeve të palëve, në negociata shpesh herë është problemi më i madh të përcaktohet agenda e takimeve, dhe këtu duket që ka pas një telashe deri më tash, edhe pse është një takim, ndoshta ma i pritur, për shkak që nuk ka pasur, do të thotë që nga viti kaluar, takime mes kryeministit Kurti dhe presidentit Serb, do të thotë që mund të kemi një takim me rezultate pozitive, por gjithsesi duhet të kemi përsëri rezerva, për shkak që konsideroj që data 27 do të jetë një takim më shumë deklarativ se sa takim që do të ketë atë marrëveshjen e shumë pritur, dhe unë e konsideroj që takimi 27 shkurtit do të qartësoj pozicionet e palëve, për shkak që vetëm disa ditë më herët kemi pa deklarata për dy anëve që vërtet kanë qenë delikate, për të analizuar nëse do të ka një lloj parafrimi të marrëveshjeve ose është procesi ende i largët, për shkak që dukeshin përmes deklaratave sikur pozicionet e palëve nuk kanë lëvizur. Dhe nëse do të kemi takim të me pozicionet të njëjta pa lëvizur, përveç që kemi uljen e tryeza dhe atë vullnetin për dialoguar, rezultati përsëri do të mungoj. Por unë konsideroj që edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe Bashkimi Evropian kanë punuar gjatë që mos të jetë një takim vetëm sa për të ulur në tryezë, por të jetë një takim me rezultate konkrete dhe me rezultate shpresoj të pritshme për të lëvizur përpara.